po njetoj me burin si me babë, edhe pse i ka 28 vjetë jetën si 60 vjeqarë. Një njeri që numër një për ta është politika, edhe kur ti thoma nuk peshe që shpojetojnë, aha, thot që kjo është jetë normal. Tung histori tjetës, si krejt edhe unë e kam historin time. Unë ma shumë kërkoj mendimin e juaj me më treguim, a unë e kam gabim a burri. Nuk ka ditë që s'përlahemi. Unë janë nisi edhe për atë shkakt fatove, i thamë se kur s'po poston. Këti i do këtë që di që shmonë të përla njeri për foto. Po edhe mund do këtë që di që shni njeri mund me t'lanë mërzit shumë për shkakt që o shumë zërë një me postu një foto. O njerës, kalëzënë drejt kur një burra po një gru nuk mundet me bëhet qëta, qka bënaj tjetër? Ju mundi me thonë se cili është ndryshe. Po e vërtet. Po a folit kjo sen. Që një sen ka stjesht nuk e bën. Mja nisë me kalëzu qëfar tipi është, e vërtet që është njëri punëtor. I sjallë shumë, edhe kur zullon nuk bën. Po një tëj me burin si me babë. Edhe pse i ka 28 vjetë jetën si 60 vjeqarë. Një njeri që numër një për ta është politika. Edhe kur ti thoma nuk peshe që shpojetojnë, aha, thot që kjo është jetë normale. Me punu me hongër, me pi, me fjetë bashkë. Po ti jetë shupesh se burat e moshës tem tash janë për diskoteka, e gratë që ankohen. E ti ankohesh pse s'po qes foto e pse s'po thom fjallë mira. E vërtet që kur nuk del me kërkon, po nuk është arsye kjo që me thonë Mirjam, është njëri vitëv të dhejta, nuk jetohet kështu. Mas shumë ti mplos që e shetë që mërzit na me situatën edhe as 5 pare si jep. Unë kejt brek kejt kur të shë situatën që s'pje 5 pare bili pa full nuk po muj. A pet ankohëna, ankohëna edhe kjo që din që kejt këto jenë realitet. Po thjesht kësë peshe si gabim, peshe që jem që pesh e po lypi shumë. Nuk po disha me thonë, jem ftovë gjdo dit e ma shumë, po më largon prej vetit me këto sjellje. Për i nati kom qil Facebook, Instagram e emër tjetër, edhe e dynë kë shumë mirë. Kur bëhet nervoz të atë gruja e martume me Facebook me emna tjera, kështu rrin e flenë rahat. Kur i na kom bashkë që kena kalu bashkë, një lëvizje me bëhë tranu, se leje me mpollot në sy. Asat të të bënd qka dush se si janin. I thash një dit, ja shumë e fort isha kom, se unë dhe të burat i ndrej që mërveshtin a i sen. Jëm lëvë shpirtnisht, me ftëtësin e ti nuk po muj me bojt. Shpesh më shkon menja mi shkrujt na i kojnë me pos kontakt me na i djoll pa apet s'po muj. Unë vet jëm tip që kur lëm nuk di me bo për kur gja. I kejt senet ja bëj vetit kiamet. Kur më ka thonë psikologi a ki probleme psichike, mërzi matë madhe s'kom pos. Jo që se sho vetën po hajt po ndryshoj. Se kam nervus pa kontrolume. A më një njëri që ka fjallt mira e të buta ta largon. E unë e ku marrë dikon që veç po ma shton stresin. Qka kishit bojo? Komentoni drejt. Faleminderit.